Kryetari i Komunës së Gjilanit Alban Hyseni ka vizituar sot institucionet shëndetësore, drejtorinë e shëndetësisë, qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe QMF Dardania për t'u njoftuar nga afër me punët që bëhen aty. Vizitën e nisi në drejtorinë e shëndetësisë ku takua me stafin e kësaj drejtorie, të cilët edhe I falënderoi për angazhimin e tyre të përditshëm, e sidomos në periudhën e pandemisë. Ndërkësh në qendrën kryesore të mjekësisë familjare takoi punëtorët shëndetësor, kurse më pas kryetari Hyseni dhe drejtoresha e QKMF-s doktoresha Arbenita Ajdari kanë qëndruar në vizitë tek trafo stacioni I cili ishte djegur mbrëm, e cili ndikoi në ndërprerjen e shërbimeve shëndetësore në qendrën e mjekësisë familjare në lagjën Dardania. Nga aty kryetari Hyseni njoftoi se shërbimet e QMF-s Dardania janë mbartur në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, gjersa Kec po vazhdon punimet në trafon e dëmtuar. Sot punimet janë duke vazhduar prej Kecit edhe po besojmë që deri në pasdit, e si pas deklarimeve të kompanisë, deri në 3 ose 4 pasdites përfundojnë, me që rrasë do të kthehen shërbimet nga që kam thënë në ambulantë të ka qenë më herët. Përveç kësaj për shkak numrit të rasteve të shtuara me gripin sezonal tash, është rritë numri shërbimeve edhe në QMF Dardania. Tash kemi 2 dhoma të kontrollit dhe 1 dhomë tjetër të veçantë në katën e dytë për kontrolla për fëmijë. Kjo tash I shërben uljes pritjeve të njerëzve, numrit më efikas dhe numrit më të madh kontrollave, me që rast edhe shëndetit të përgjithshëm qytetar. Ndërko, kryetari Hyseni tha se përveç sanimit të trafostacionit të dëmtuar, do të synohet edhe të gjendet zgjidhje alternative për energjinë elektrike në këtë institucion. Duket që ky dimër do të jetë më I ngarkuar për shkak të shpenzimeve të rritura të energjisë, me që rast ju bëj apel qytetarëve që t'jenë sa më racional që përgjente energjisë elektrike, sepse kjo po krijon mbi nga kesë më ndet, edhe në këtë formë po pa mundësohet të shërbimi për qytetarët. Ne do të bëjmë së shpejti një regulim edhe të gjeneratorit të ambulantës këtu, e do të fillojmë besoj shumë shpejt procedurat për blerjen e gjeneratorit për QKMF, me që rast do të kemi një burim alternativ le të themi të energjisë elektrike në rast që e njëjta do të paraqitet prapë problem. Ndërkaq drejtoresha e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, doktoresha Arbenita Ajdari, ka falënderuar kryetarin Hyseni për vizitën dhe për kushtimin e mbrëmshëm për zgjidhjen e problemit me trafostacionin.